Tabelës jemi në rregull. Tregojnë një konkluzion. Jemi në vit elektoral apo jo? Po, jemi. Dhe gjitha këto 4 muaj para zgjedhjeve. Gjitha këto përkthehen në vot apo jo? Sigurisht. Pra, gjithë tabelat, pak ndajsi të gjitha, në 14 maj do përkthehen në vot. Tani, kolege, po them që një farë mënyrë jam i edhe unë sondazh i gjallë, se kam punuar vetë në fushatë elektorale nga gjithë të tjerët dhe e njoh psikologjinë e shumicës. Ajo mori njerëzish, rini që mund të bëtë ndryshime drastike në këtë vend, ka ikur, shumica apo ka ikur jashtë emigrant. Pjesa tjetër janë reparte ushtarake, kolegë më shikoj mua, reparte ushtarake. Patjetër. Më saktë PS-ja të do të gjojësh një sosi të të. Edhe pak ndajsi mund të ketë sa të duash, por janë reparte ushtarake me general Edi Rama dhe votojnë të gjithë datë 14. Prit, një minutë, një minutë. Duhet ishte shqetësuar Edi Rama? Pavarësisht, prisë e pashë të tabelë të tjera, pavarësisht pak ndajsive. Tani, unë kam parë fushata elektorale që kam shkuar drejt premtën darg, se ti je në fushatë, të dëgjoj mua që ikë të shi, edhe premtonin, thonin, pa tjetër, votën të japin ty, nuk japin më partisë në pushtet. Premtën darg isha bërë logaritë unë dhe gjithë tjerët që në regullë. Të shtunë në darg, me ndohë socialisti, me ndohë demokrati. Tani, demokratet janë me një general dhe me një kapter, ndërsa e majta ka vetëm një general, që i fut në repart të gjithë, PS-ja votojnë me 14 maj dhe me çdo 14 maj tjetër, akoma janë pa përçarje, nëse përçarjen pastaj do shohim edhe një kaos tjetër nga majta. Por do të them edhe një herë, konkluzioni është që jemi në vit elektoral e ndryruar, po. Dhe do të thotë që prapë PS-ja është në avantazh. Unë nuk e dua fakt, më thënë drejtë. I thonë mandati i tretë do të largohet. E mirë ishte të largohet se i rrisin bie dakord me avantazhin. Tre liderët. Ku lexon avantazhin? Nga grafikët, jo nga grafikët me opozitën. Grafikët janë në rregull me kompaninë. Konfigurimin e grafikët janë shumë në rregull, se mos mund të vënë dyshim kompaninë. Lexon avantazh për majorancën? Un lexoj njerëzit si votojnë të shtunën ndarë. E ndëruar, thash jam sondazh sepse kam provuar në praktik vet. Praktik kam shkuar katum katum fshat fshat i ke votat. Në darkë thoshte, nuk e votoj ta zëm nanë apo kujtun metën atjetën. Në darkë shtunën ndarë kalon të prapë të koshë i PS-së apo i PD-së. Po çan ndoshte, çan ndoshte. Do të them këtë gjë. Të gjitha këto janë në rregull një herë, por me 14 do shohim grafikët e liderëve, se mbëri përshtypje shumë. Po prit mos kalote liderët, të lutem. Pas publiciteti do vinë, jo të lutem. Jo, as kam parë. Jo, mos kalote liderët, sepse do ta prisha emisionin, dakor. Jemi të gjithë shumë kurioz. Po me këtë grafikë, dua ti kërkoj regjistrin, u bëj gati.